Na ne flasim për varësinë e drogës, individi ka varësi nga droga, nga kokaina. Ne kemi pushtetin që ka varësi nga kokaina. Pushteti lokal në Tiranë falimenton, po që se sepse ka varësi nga kokaina, falimenton në qofse ndërpritet pastrimi parave në Tiranë. Sepse është strukturuar i gjithë. Zotë Ylli, këtë duhet ta nxjerrë slogan të emisionit. Është i strukturuar gjithë pushteti lokal, është strukturuar ti marri parat nga droga, sepse nuk ka ekonomi Tirana. Qeveria qendrore është strukturuar e gjitha që të gjithë tarot e vet dhe gjithë ekonomia shqiptare që krijon mirëqenie edhe në sektorin privat të vinë të gjitha nga droga. Dikush ndërton një pallat, nga ai përfiton arkitekti, përfiton inxhinieri, përfiton ai që bën zhavorrin, përfiton shoferi i pronarit, përfiton babysitteri, përfiton shitsi që shet një çantë për gruan ose për të dashurën e pronarit, edhe ai që shet makinën. Pra ne kemi ajo që quhet në anglisht quhet trickle down, që futet para diku dhe kjo ka krijuar një farvarsie kudo. Çështja qendron. Dy çështje. Kjo nuk është e qëndrueshme na fatgjat. Kjo nuk është ekonomi, kjo nuk është. Po të ishte bërë në një vend i pasur nga droga, sot Pakistani, Kolumbia, Ekuadori, Maroku do ishin vendet më të pasura të botës. Nuk do ishte Amerika, nuk do ishte Japonia që s'ka fare as drogë dhe as pasuri natyrore, do ishte Australia. Tani, çështja qëndron. Kthehemi prapë tek çështja e parë. Pra në qoftë se ky rrezim rigjohet se ka varësi nga droga, rrezohet nga droga, atëherë opozita këtu do të ketë çështjen e saj kryesore. Po edhe opozita ka varësi nga... i paras. Edhe opozita ka varësi. Po ai kudo, të ngrejë kudo, të analizoj. Doli të një se Amini doli të një pyetje tjetër që kam. Po bën gazetarët, mund t'i bëj opozita. Por kjo nuk mund të bëhet. Këto denoncime që bën Arlindi, mund t'i bëj gjithë opozita dhe mund të thotë ti flasë shqiptar nga zyrtar. Ne nuk mund të jetojmë në një kohë. Por kjo që thotë se Amini kemi varësi nga droga. Opozita nuk e bën dot. Ti s'mund të flesh me pyetje. Dhe e di pse? Ja. Ja ja, kjo që thotë se Amini opozita nuk e bën dot. Dhe e di pse? Jo. Sepse biznesmenit që ndërtojnë kullat janë në fakt në gjitha krahët. Qeveria e kryeministit është kujdesur që të gjithë të kapin në një gjë. Për shembull, kisha unë në... Biznesmenit janë gjithë në një krah, në fakt. Ja. S'ke biznesmen. Po ja dëgjoj pra. Po më gjithë i biznesmen. Ja ta them. Janë në një krah, po i kojnë. Po, a do provën? A do provën? Do provën? E dua. Në verë, për shembull, unë publikova, Mera Bazia, denoncojte unë një kullë, bravo Palat Kulturës, këtë që nxori Ola tani. Kjo do të jetë. Mali i Tiranës, po. Mali i Tiranës. Jo, kjo është e re, e tanishme. Është e tanishme, e shtufit. Po, Mali i Tiranës. Dhe po ti bësh një llogari. Po ti bësh një llogari. Dokument po. Po ti bësh një llogari këtij shtufit. Ajo ishte. Ka katër kulla të mëdha në ndërtim, që duhet të ketë sa para ja ky është. Sa para do të. Kjo ke mbas Pallatit të Kulturës, disa vlerësime që kam dëgjuar janë midis 80 dhe 100 milionë euro. Ta ndërtosh. Vetëm ta ndërtosh. Pra, për katër 400 milion euro. Dhe këto para të dikujt janë. Se nuk dalin shtofit aty, dalin të njëri dorëzon biznesmenit për cilin folëm, Gimja, një tjetri me radhë. Dhe këta pastaj i ndajnë me, janë caktuar dhe biznesmenet që japin djathas. Japin marshit djathas. Frap, fut marshin aji dhe dorëzon kullën të pjesa e ati që është futur në kullë, lartë, në dritare. Nuk më shkon kjo si lojë. Shkon. Sepse kështu e bën. Po duhesh ta mbash me. Dhe ata ndoshta jo ti mund të thuash këtë, që ata ndoshta e shitën vetë. Atë rast e shitën vetë se ju duhej ti futni dhe një huk të tillë doktorit. Por e vërteta është kështu. Këta janë në të dy krahat, se s'ka si të mos jenë ndrysh. Dhe është pikërisht kështu. Ndërkombëtarët nuk i shikojnë se jamin këto gjëra. Që ne pastrimet. Se na kaluan në listën grine. Dakor. Gri çdo më thën tani. Jo, hoqim nga listë. Dolim nga lista. Jo, hoqim nga gria. Është për çështë tjetër. Shqipëria është në listën e Departamentit Shtetit për vendet kryesore të pastrimit parave në botë. Është. Është në. Dhe bankat e nivelit të dytë e kanë këtë problem. Po kjo grip se hoqim. Ajo është shikon legjislacionin, duhet të kesh një ligj që ti lufton pastrim parave. Pastaj lufton se lufton s'ka rëndësi, ata janë me letër. Ai ke për letër. Nuk jeni gri kur ke ligj. Kur po, duhet të kishe bërë një. Jo kur i ke letrat në rregull. Kur ke dokumentat në rregull. Vazhdo ato. Ka një shqetësim të ndërkombëtarëve që është në rritje edhe për nivelin e pasimit parave në Shqipëri. Po problemi është që për aq kohë kjo nuk prek interesat e tyre, çfarë interesi kanë ata që zgjidhin të problem. Ku prek interesat e tyre? Në qoftë se ka dyshime që këto para po vënë për terrorizmin, në qoftë se ka dyshime që këto para po vënë për organizata kriminale vendet e tyre, në qoftë se ka dyshime që po krijohen probleme për ta. Për aq kohë ky lloj problemi nuk i prek, është shumë për ta, se ne tani presim që të huajt na bëjnë çdo gjë. Nuk sinqerisht, unë ndjek politikën ndërkombëtare. Ndjek analizat opinionet. Nuk ka ndonjë vend bot që thotë çfarë bëjnë të huajt për neve. Vetëm ne themi. Ne themi. Të betohem.
Un lexoj Afrikën, sepse kam pasion, sepse në Afrikë gjej Shqipërinë. Por do të kupton Shqipërinë, mos lexo Perëndimin, mos lexo as Bullgarinë. Lexo vende në Afrikë, të japun një listë me vendesh afrikane. Dhe un lexoj atje. Janë vende autokratike, vende problematike. Nuk vëziu viziton shumë këto. Po, po, po. Po dai nuk qëndroi gjatë më. Nuk ka shkruar mediat për këtë vizitë. Patjetër në Afrikë, nuk e kanë pasqyruar. Dhe ti kupton, po nuk nuk askund. Atje për shembull atje ka pasur vende të cilat kanë qenë kolonizuara nga Perëndimi dhe kanë të drejtë të ankohen dhe ankohen shpeshherë. Po nuk shikon ke askush të thon ku janë këta tuajt na zgjidhi. Përkundrazi, atje ka një ndjesi nacionaliste thon këta kolonizatorët që na shfrytzuan deri më sot ne tani duhet të menaxhojmë vetë qeverisimin vet. Dhe kjo varësia që kemi ndaj tuajve, që themi çfarë bën ambasadori filan, çfarë ambasadori filan punon për qeverinë vet. Po bën punën vet dhe për familjen e vet. Ambasadori tjetër çfarë bën punon për qeverinë vet dhe për familjen e vet. Pse duhet punojë ambasadori filan? Pyetja qëndron këtu. Edhe ndërkombëtar më shkruan njëri, kanë nevojë që të një vend për pastrimin e parave. Jo, po kjo është, shikoj, dakord, po kjo është cinike. Shikoj, cinike. Kjo tani, kjo përfshirja ndërkombëtarëve është pak cinike, me thënë të vërtetën. Sepse Shqipëria ka probleme shumë të theksuara, të cilat ne nuk i themi dhe vend direkt këtu huaj. Mund të e mbylla, sepse kjo po bëhet pak po bie niveli nga ti, unë isha në Washington, ti e di. Po, po, ti vete... Të betohem. Washingtoni është kryeqyteti i Amerikës dhe mund të thuash është kryeqyteti i botës. New York është kryeqyteti i botës, po po themi Washingtoni. Dhe qëllimisht kam numëruar, dhe kam ecur, goxha në rrugë me familjen, me këtë. Mund të kem parë gjithsej 3-4 makina Benz Mercedes. A, qyteti i vogël Washingtoni. Jo, është sa Tirana. Është sa Tirana. Në Tiran, sa të dalë nga shpia, janë duke më shtypur tre Benz. Vret Benz. Kur kaloj rrugën, gati më shtypin tre Benz. Zirë sytë Benz. Tani çështja që ndron. Pse të huajt e kanë fajin për këtë fakt? Të huajt jetojnë ashtu siç jetojnë. Në vendin e tyre jetojnë, i kanë dalë për zot vendit të tyre, i kanë dalë për zot politikës të tyre dhe jetojnë në mënyrën e duhur. Ne, të huajt do na bëjnë Shqipërinë. Tu tani ja pyetjes nuk e di. Do të përgjigje. Tani jo, kam një përgjigje që jo, ylli, nuk i kërkova llogaritueve. O ylli, jap dhe një element. Jo, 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 po. Se më kujtuan nga një fjali kam. Edhe makina që përdoret ai atentati me sniper në Vlorë, ai model makine, kryesisht përdoret se është e madhe, se përdoret në Dubai ose Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk është makinë që përdoret të rëndom në Shqipëri apo në vendet e rajonit. Pra, kur ke shkuar në këtë stad, ti mos prit tani që të vitë ta bëj. Ai ambasadori ka një mandat, 3 vjeçar apo 4 vjeçar, mbaron mandatin dhe ikën. Dhe ne, duke dashur që mos rregullohen gjërat, gjithmonë ja kërkojmë dikujt tjetër. Kurse bëjmë ne kë presim ne ta bëj. Problemi është që shtetet perëndimore kanë interesa komplekse. Për shembull, po merrem me mend një shtet që do të shkruajnë tani se jam që për të kundërshtuar pak të tenden dhe kanë pak të drejtë. Po gjykove në moment që kishin të drejtë? Ja, ja. Dhe i pastor, këta drogën e bëjnë në Europë. Dhe parat i pastrojnë në Shqipëri dhe për këtë duhet të jetë shqetësuar Perëndimi. Po, po kam një pyetje unë. Si e lufton prokuroria amerikane drogën, këta kriminelët, si luftohen? Sa shqiptar në ditë dalin në gjyq në Belgjikë, në Spanjë, Itali dhe sa dalin në Shqipëri për drogën? Pyetje e sinqertë. Tjetra është se e kam dëgjuar të bisedë dhe një herë këtu diskutua që Londra prit. Tani do të them ata nuk shikojnë që lekët bëhen punë. Tani më janë kulla. Gjoj sekond, disim, gjoj sekond. Po nuk ka rëndësi më sepse ata shikojnë. Një në emision këtu një herë u tha që Londra është qendra pasimit parave. Dhe çfarë bëra unë? Vajta pa shifrat. Atëre. Në Londër, sipas disa vlerësimeve, pastrohen 60 miliard euro në vit. Ekonomia në Britaninë e Madhe është 3.1 trilion. E disa përqind është kjo që pastrohet këtu? Dhe kjo që pastrohet këtu, ke të gjitha institucionet e qeverisë. Një sekund, pra. Gjitha institucionet e qeverisë britanike që mundohen të ndalojnë, kanë ngrënë gjoba bankat. Ka banka që kanë ngrënë gjoba të jashtëzakonshme gjitha gjërat. Pra ti ke një shtet që lufton drogën atje. Ti nuk e ke policin atje i cili është me Benz Mercedes. Ti nuk e ke politikanin me Benz Mercedes. Ti nuk e ke politikanin lidhur direkt me drogën. Patjetër më. Është popullësia e Amerikës është 320 milion dhe në Amerikë ka një problem të madh të drogës. Patjetër që atë konsumohet drogë, në Itali, në Perëndim, gjitha gjërat. Por ndryshim, dallimi është ky. Çfarë bën shteti atje? Është bashkëpunëtor dhe zgjatim i drogës? I jep qeveria amerikane ose kryetari i Bashkisë Parisit organizatave më të mëdha kriminale të drogës leje në mes të Parisit, ka Arku Triumfit? Tani, ose në mes të Londrës ke si, ja jep këtyre organizata kriminale? Ai jep to? Ke pyetje retorike, po jo nuk jep. Jo, më pyetje, pyetje tamam. Nuk jep. Po.
A mund të marrësh lëndër timin në Londër tek si dhe ti pa treguar burimin e të ardhurave? Tani organizatat shqiptare që to kulla tani hiqen nga ylli edhe pa pra tani se më mort ju dy ti ja po nxjerr. Ti më bëre pse të erdhi mesazhi. Bëre një pyetje. Mesazhin ta lexova në shtoj dhe unë të dash përgjigje. Mesazhin më thoshte. Os ndërhy nga jashtë. Një gjë shumë thjesht. Do unë thash përgjigje, po. Tani organ. Jo, unë akoma mbetem te mesazhi. Po pra. O, por, sepse kulla ndërtohen në Shqipëri dhe droga shitet në Evropë. Po, po, patjetër. Po, patjetër. Ata duhet shqetësohen perëndimore. Janë shqetësuar ata. Ata shlen Alepa trazuar këtu. O ylli, dhe jo të mos shqetësohen për këtë. Organizatat shqiptare sot më të mëdha që po goditen nga vendet partnere, nga vendet partnere, nga Belgjika, nga Holanda, nga Italia, nga Gjermania, nga Britania, e di pse po goditen? Kryesisht janë organizata që trafikojnë atje dhe sillin para në Shqipëri. Ato që investojnë atje nuk goditen. Pse ti thua që u marrin lekë? Ato që investojnë atje. Tjetër temë, tjetër temë.